Që ne do të kemi sot uftuar një zonjë që vjen nga Kosova, në fakt është një nga gratë më të rëndësishme të politikës shqiptare në Kosovë, një grua e cila ka pasur një angazhim qysh herët në politikën e Kosovës, një grua e cila ka njohur mirë luftën e Kosovës në gjitha dimensionet e saj. Është një personalitet, le të themi, sepse ajo mban edhe një status të rëndësishëm. Sido që të rrjedhin gjërat, sido që të shkojnë kohët, ajo ka qenë e para krye negociatore e Kosovës në bisedimet me Serbinë. E shumë poste të tjera, pozicione të tjera, përgjegjësi të tjera ajo ka pasur. Do të vi sot në studio për të na folur edhe për angazhimet e saj patjetër, për kauzën e saj më të rëndësishme, por edhe për ta njohur pak më tepër në planin privat. Vjen në studion ton Edita Tahirin, diplomate. Mirë se erdhët. Kënaqësi që ju kam në studio. Një zonjë fort, një zonjë e hekur. Këtë përshtypje më keni dhënë gjithmonë nga ekrani. Jam shumë e nderuar dhe kënaqur që ju kam sot në studio. Faleminderit. Fjalë të mëdha këto. Të merituar, nuk është vetëm impresioni im. Është gjithë shqiptarëve që ju kanë ndjekur gjithmonë në angazhimet tuaja, sa herë ju kemi parë nëpërmjet ekranit të televizorit. Faleminderit. Jam e kënaqur që ju kam këtu tani, ball për ball, pranë për të biseduar dhe për t'ju njohur më tepër. Faleminderit për ftesën, edhe për mua është kënaqësi Rubina. Faleminderit. Do t'ulemi, ulemi më njëherë për të vazhduar më pas bisedën ulur së bashku. Ju lutem këtu. Ndërkohë që ne do ta nisim me një profil që kemi përgatitur për zonjën Edita Tahirin, diplomaten. E shohim dhe kthehemi në studio më pas të bisedë me të. Ajo është Edita Tahiri, një lidere politikane, diplomate dhe negociatore e njohur shqiptare. E lindur në Prizren në vitin 56 në një familje që ka qenë kombinimi bashkimit të njerëzve nga dy anët e kufirit. Babai nga Prizreni, ndërsa nëna nga Kuksi. Ajo u rrit pa e ndier si duhet dashurinë prindërore, pasi babai i saj ishte i dënuar në burg për shkak të regjimit, ndërsa nëna punonte gjithë ditën për të mbajtur familjen dhe për të mbijetuar, duke mos mundur kështu të ishte gjithkohës prezente. Por kjo nuk e pengoi as pak Editën të ishte e fortë dhe e suksesshme në jetë. E trajnuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për dialog dhe me një shkollim pas universitar për qeverisje në Harvard pas luftës, ku fitoi titullin magjistër i shkencave për administratë publike dhe më pas me një doktoratur për shkenca politike, dhe gjithashtu fal filozofisë së saj politike për liri, demokraci dhe vetëvendosje. Ajo ja doli dhe ju përkushtua qëllimit që t'jepte kontributin e saj maksimal në kauzën kombëtare, të cilën me dinjitet dhe sukses e prezantoi para diplomacisë botërore. Me një karrierë të gjatë politike që në vitet e vështira të pushtimit të Kosovës, Tahiri mbetet një nga protagonistët kryesore të ndryshimeve politike në Kosovë dhe në rajonin e Europës juglindore që prej përfundimit të luftës së ftohtë. Mes funksioneve të shumta politike si ministre e punëve të jashtme, ministre e administratës publike, zëvendës kryeministre për politikën e jashtme dhe sigurinë nacionale, deputete e Kuvendit të Kosovës, lidere e Partisë Reformiste Alternativa Demokratike e Kosovës, konsultante ndërkombëtare për ngritje kapacitetesh në negociata, kryetare e lobit rajonal të grave të Europës juglindore, pedagoge në universitet në Departamentin e Shkencave Politike për vite me radhë, Edita Tahiri mbetet një nga emrat që kanë kontribuar në mënyrë serioze dhe dinjitoze në ruajtjen e stabilitetit të rajonit dhe ndërkombëtarizimin e çështjeve më të rëndësishme të Kosovës. Ky është një material i përmbledhur. Ndërkohë keni zhvilluar kaq shumë projekte të rëndësishme dedikuar jetën tuaj Kosovës, më duket mua. Kosovës dhe kombit shqiptar. Ka qenë një udhtim pak i planifikuar e më shumë i krijuar nga rrethanat në cilat ne kaluam, edhe patëm një histori gjatë tragjike si kom shqiptar, dhe ne që mbetëm jashtë kufive të Shqipërisë ishim edhe më të shtypur, të dëbuar, të përbuzur. Kështu që ne u rritëm me ndjenjen e padrejtësisë që ne ka ndodhur si kom. Unë e kisha në familje këtë tragedi për shkak të nana e nga Shqipëria, e martuar në Prizren kohën e luftës dytë botërore, kur s'kishte kufi, ishim të bashkuar. Babai në burg në përpjekjet për bashkimin kombëtar, në kohën e famkeqe të Rankovicit, që ka shtypur shqiptarët
Kjo është familja juaj ndërkohë që po e shohim për ta edhe ilustruar për të kuptuar. Kur babai doli nga burgu, unë isha 6 vjeçë, ndërsa kam qenë 11 muaj kur ai hyri në burg. Po. Ka qenë 5 vjet po. Pra 11 muajshe kur ai ka hyrë në burg dhe 6 vjeçë kur e keni parë për të parë në shtëpi babain tuaj. Në fakt kemi shkuar në vizita ko pas kohë. Pra këto ishin ato frymëzime, ato faktorë që ndikun në personalitetin tim, edhe individual, por edhe kombëtar. Një fëmijëri me shumë dhimbje. Unë, Rudina, e kam quajtur fëmijëri të burgosur, me qenë se nanës i ra barë, jo vetëm që ta në mbaj neve, por edhe të mbështes babajin ato mundësi që ka bërë vizita mujore që kanë qenë. Edhe neve në kam marë ko paskosh. Ma shkurt, në familjen tonë reflekton tragedia e shqiptarve në atë mozaikun kompleks që e kemi një prej kupzave. Po si do qitetë, sot jemi mirë, sot Kosova është shteti pavarër, unë jam e knaqur për këto arritje, vetë kam qenë një prej themeluesve televizjes për pavarësi. Çfarë është Kosova për juve? Si do ta formuloni, sa përkufizonit? Po të them si ka qenë, si është sot. Do më thonë, duke u rritur, duke u vendisuar, e kam parë që ne betëm jashtë Shqipërisë, pra e kam parë që jemi pjesa e kombit, cilas nuk e ka pas fatin e mirë, dhe jo veç Kosova, këto po flasim për Shqiptartë në Macedoni, në Malzi, në Serbi, madje edhe në Çameri. Pra, ashtu e kam parë, me thanë jetim në një mënyrë si pjesë e kombit, jetim për shkak se Shqipëria hyri në periudën totalitare dhe kufiri u mbyllë, andej Serbo-Jugoslavët nuk e dëshironin kontaktin edhe lidhje. Dhe ishe një, si që them unë, muri Berlinit Shqiptar 50 vjetë, pra ndaj edhe nana ime vdi që pa e pa familjen, gjithmonë me malën gjim dhe andra. Po këto kret ndikuan pastaj të kun, që edhe pse se kisha orientimin në politikë, s'kam qenë antare e Partisë Komuniste fare, në fakt unë jam themeluse, një prej themeluse të lidhjes demokratike të Kosovës, në kohën kur u okupu Kosova, pra atër unë, do më thonë, kisha shtytjet mrendshme, motiv që jo të futem në politikë, se kam pas qëllimit të jem në politikë, por të jap kontribut për lirin dhe pavarësin e Kosovës dhe për fundimin e shtypjes ndaj shqiptarve. Jo vetëm që s'kishim perspektivë. Shiko, unë jam e para nga Kosova që kam pasur privilegjin të studioj në Universitetin e Harvardit. Jo si femën, e para shqiptare e Kosovës. Pra kemi qenë te për të shtypun largë mundësive që të fuqizohemi. Kështu që kjo lufte jona 10 vjeçare ishte e drejtë, ishte vizionare dhe ishte në esencë luftë për të korrigjuar padrejtësinë. Lasim pak për këtë përvojë, me që edhe sa po shfaqëm fotot e diplomimit tuaj në Harvard, i pari person nga Kosova pra, që ka kryer studimet në Harvard, që jeni diplomuar, si ka qenë për juve kjo eksperiencë? Si ju ka influencuar përvoja amerikane, më pas për të bërë atë politikanën që ju erdhët edhe filluat më pas të jepnit kontributin tuaj në Kosovë? Në fakt, para se të jem në Harvard, unë kam magjistruar po ashtu në Britaninë e Madhe, në Universitetin e Essexit. Kjo është para okupimit, në vitin 1983. Dhe orientimi ka qenë në fushën teknike, telekom elektronik, por ka qenë me rëndësinë që nga ajo kohë unë mora një përvoj perendimore dhe u ekspozova në sistemet shkollore perendimore. Shkumja në Harvard është pas luftës. Kur përfundum luftën u qliru Kosova, populli ma nuk shtypej, dhe këj qlirim e erdi si rezultati levizjes patësore, lidhjes demokratike të Kosovës, dhe pastaj ushtrisë qelimtare të Kosovës në dy vitet e fundit të 10 vjeçarit, kur kjo u krye dhe unë mendoa që është koha të kem një kohë reflektimi, sepse isha vazhdimisht një luftëtare, revolucionare, mendoja që kam nevoj të reflektoj të kthehem
pranë një koncept të shtetëndërtimit, jo të kundërshtimit, ishte 10 vjeçari rrugëtimit për liri, ishte një kundërshtim kundër okupatorit serb, kështu që studimet në Harvard e erdhen si nevoje imja, kërkese imja, aplikova, sfidat kanë qenë të mëdha. Nuk dëshiroj të flas shumë sepse gjenerata e re duhet të inkurajohet. Por ja vërtet është sepse u dha një status tjetër me njëra, po mjafton të thuash Harvard dhe hapet çdo lloj dere apo jo. Edhe kam përfituar shumë, jo vetëm nga mosimdhënësit që kanë qenë niveli të lartë akademik, por edhe nga vetë përbërja e studentëve që ishin nga Amerika por edhe nga bota. Ka qenë një master për leadership, pra për qeverisje. Mendoj që ka qenë përvoj shumë e mirë edhe dijeni të reja, se dijenia kur së përfundon, duhet gjithni të marë. Por për para se të nisim këto studime, unë di, nuk e di sa është e vërtet që ju keni dashur në fakt të zini tërsisht një fush tjetër për të studuar. Keni pasur për zemër psikologjin. Është e vërtet. Dhe nuk u bë e mundur, apo jo, të vazhdojnë e psikologjin. Pra... Pse psikologjin, pse keni dashur ka shumë psikologjin? E para kam përfunduar në fakultetin e elektronikës dhe telekomunikacionit, por andra ime ishte psikologjia, sepse kisha dëshirë të kuptoj si babai im i ka përjetuar torturat sërbe në burg, cilat kanë qenë deri te kurora elektrike, si ka ndikuar ajo në psikologjinë e ti, sepse aja erdi i smur, si që kishë në shtëpi, erdi me depresion të thellë, edhe 10 vjetë ka jetu izolum në dhomën e ti, unë pastaj, pras, kisha shumë dëshirë studioj psikologjin të mund të kuptoj, të interpretoj qëfar ka qenë bota e ti shpirtërore, sa e shtypur, sa e ndrydhur. Mirë, po familja s'kishte mundësi ekonomike, sepse studime duhet i bërë në Zagreb. Ka qenë pra një financim ma i madhë, nuk i kam me pas kushtet, dhe u detyrova bërë studime teknike. Gjithsesi, duket sikur ishte destinuar të bëhej ky rrugtim ndryshe për të mbritur më pas në politikbërjen e Kosovës, apo keni qenë një nga gratë më të rëndësishme angazhuar edhe një herë në shumë detyra të rëndësishme, por ajo që do të bëjë historinë patjetër është si roli, pozicioni i krye negociatores së bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë. Nëse më lejon një pjesë ta tregoj, edhe pse nuk kam studiuar psikologjinë, kam dashur dhe unë që nga atër edhe sot vazhdoj të jam ledzuse e psikoanalizës. Nuk jam studiuse dhe ky ledzim që e kam bërë më ka ndihmuar shumë në politikë për të kuptuar tokat, nën tokat, dërmjet reshtash, shumë gjëra, se politika është kompleksi. Si e kujtoni momentin përvojën e krye negociatores së bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë? Cili ka qenë momenti më i vështirë në ato bisedime, në periudhën që e keni drejtuar juve? Unë në fakt kam qenë negociatore jo vetëm pas luftës, pra këto 7 vitet që isha 2011-2017 me Serbi. Unë kam qenë negociatore edhe në kohën e luftës, në konferencën e Rambujes. Kam qenë një prej antarve të delegacionit që kemi qenë 15, po edhe para Rambujes kemi pas negociata një vjetë, shu që kam pasur një përvoj negociatore. Kjo që më dha rastit të jem krye negociatore ishte tjetër svit, sepse përgjegjësia binte te unë, edhe formati ishte 1-1, jo delegacion me delegacion, ka qenë svit tjetër, e kam marrë detyrën sepse logaritja në përvojën time, në balafacimet me palen sërbe në mjedise ndërkomtare, konferencat të ndryshme e të tjera, dhe dyta e kisha knacin që tani ne ishim të pavarur, e kishim fituar luftën kundër Serbisë, dhe kisha një pozicion për vete dhe për shtetin superior ndaj tyre. Ata ishin vrasit, gjenocid bërësit, ata ishin jo vetëm shkatrusit e Kosovës, por gjithë Balkanit, se ta Serbia bëri 4 luftra në Balkan në periudhën e zhbërjes e ish Jugoslavis, vetëm për të krijuar Serbinë e madhe, të cilën po e provon edhe tash me disa lojrat e rezikshme që po bëhan rreth ndryshimit të kufive e që ne jemi kunder. Momenti maj... Po, janë sërish janë në fazë bisedimesh, për të cilat ju aktualisht duket sikur jeni shprehur kundër, apo jo? Pse keni ndryshuar? Ndërkohë që një periudhë keni qenë ju që keni drejtuar bisedimet, sot keni dalë kundër. Si mund ta argumentoni? Pyetje me vend, e para në ato 7 vite,
Rezultati kryesor që kemi mri janë integrimi i pjesës veriore të vendit në sistemin shtetëror të Kosovës. Kemi integruar pra në fushën e drejtësisë gjykatave, përkatësisht në polici, në dogana, kemi vendosur kufirin në veri që ka qenë i damtuar mes Kosovë dhe Sërbis në dy pikalimet kufitare dhe shumë institucione shtetërore. Kemi shtri sovranitetin veri dhe kemi mbyll çështjen e shtetë ndërtimit Kosovës. Dhe kur ne mbyllëm në këto 7 vjetë, Sërbia u vetë disu, pra se nuk e shike, kjo ishte fush për fush, nuk ishte një marveshje po integrojmë, po fush për fush e kemi integruar dhe kur Sërbia e pa që u mbyll kjo çështje, Kosova pra vuri kufinin, vuri sovranitetin, sidomos veri ku janë pasurit tona ma të mëdha shtetërore, në pra është Trepça, miniera ma e pasur, jo vetëm Kosovë, por në Evropë, është uji, ujmani, atër Serbia lëshoi këtë dialog, lëshoi binar dhe doli tek lojrat geopolitike për shkëmbim territoresh, dhe prandaj unë jam kundër. Sepse ne kemi vujt rudina 100 vjet për shkak këtij verju, sepse ka qenë i pasur, e kanë shfrytzu Serbia dhe qarqet sërbo mdha, dhe tani kur ne jemi të zotë të këti shteti, ata përsëri nuk kanë hequr dorë nga andra që të marin këto pasuri për mes shkëmbimi teritoreve. Jo vetëm që unë jam kundër, ne jemi kundër shumica në Kosovë, vetëm zotë i Thaçi, është vetëm që promovon këtë ide, po kjo punë që zbëhet. Pse? Edhe Veriu, edhe Lugina Preshevës, të dyat janë toka shqiptare. Nëse ne këmbejmë, e para, damtojmë shtetësin, humbim fitoren historike, ja kthejmë Miloševićit fitoren, a i na shtypin e duke cenu shtetin dhe kufit, duke zvoglu tokat shqiptare, ti qfar po bënë? Po i bënë favor Sërbis për një Sërbi të madhe. Pra ndaj nuk duhet prekur kufit e Kosovës. Ne, si shqiptar, jemi ende të ndarë në 5-6 shtete. Ne nuk mundësojmë Sërbin të bëhet, Sërbi e madhe e të kthehet për sëri në hegemon dhe dominus në Balkan, dërko që ne jetojmë në 5-6 shtete. Pra, janë gjërat e tila. Që për idenë e bashkimit të Shqipërisë me Kosovën? Jo, vetëm me Kosovën. Me gjitha tokat, se ka të tilë që thonë Shqipëri-Kosovë, ne nuk jemi Shqipëri-Kosovë vetëm. Shiko, sot isha të ledzu për Ismail Qemalin, ishin disa fakte, quhet baba i kombit. A i vërtet e ka bërë Shqipërin, por e ka bërë Shqipërin e të sunguar. Për neve, na kemi mbeti jashtë, am kupton, 912-ta e festojmë të gjithë, por është edhe vërtetimi ndarjes. Po edhe vetëm Kosova me Shqipërin bashkë. Nëse ne do të bashkohem... Kosova ka pas përfaqësuesin e vetë në ditën e shpallës pavarësisë. Po nuk mjafton, Rudina. Ne mbetëm jashtë, ne mbetëm të shtypur, mbetëm shtetet huaja. Kjo kështu e përjetojmë ne jashtë. Mirë, ishte historia që rodhi e. Dakordo, nuk jam këtu për të fajsu tash. Por unë po të regoj pozicionin tonë si shqiptarët jashtë kufirit në Shqipërinë. Pra ne, bashkimi duhet bëhet i gjithë shqiptarëve. Dhe unë jam për bashkim. Si, e para... Nëse hape tema e kufive në Balkan, as unë, as Kosova, as Shqipëria, nuk do të ishim kundër. Por këtu kemi të bëjmë vetëm marrëdhënie Kosovë-Serbi, kemi të bëjmë me 100 vjetë shtypje, dhe tani, ke kure kemi fituar luftën historike kundër Serbisë, t'japim favore Vučića, Putinit, a Miloševićit, punë që zbëhet. Nëse do të kishte një vullnet të mirë mes shqiptarve, edhe nëse gjërat do shkojnë, si e parashikoni ju, përsa ko mund të ndodhë, do ta jetonim ne bashkimin me Kosovën? Apo do duhet kaloj shumë të e përko? Unë them se bashkimi kombëtar, natyrisht, është çështje kombëtare, por edhe ndërkombëtare. Po si çështje kombëtare, për të përgatitur kushtet për bashkim, edhe Kosova e Shqipëria duhet forcojnë ligjin dhe ekonominë. Të dyjat janë të brishta edhe në Kosovë dhe në sundimi i ligjit, në ekonomikisht nuk jemi mirë.
Mirë, me që programi në përgjithësi nuk është politik, shu që unë mendoj që këtë temë ta ndërpresim këtu, sepse ato përgjigjet e rëndësishme për temat, për momentet kyçe, që kishim kuriozitet të merrim përgjigje, e krijuam një ide nga zonja Edita Tahiri, ndërkohë le dalim pak te pjesa më private, te ajo pjesa më e lehtë. Nuk e di, ju angazhuar gjithkohës në politikë, dhe politika është një punë orar pa orar, nuk ka orar praktikisht, e gjithkohës e angazhuar, 24 orë në 24. Si gazetaria, më duket. Si gazetaria është ngjashme. A keni ju të lirë edhe si keni hobe të tjera, si kaloni kone, si preferoni të kaloni kone lirë? Përveç 10 vjeçarit, kur kemi qenë të okupuar, që mund them që s'kam pas kohë të lirë, se unë kam qenë ministre jashtme e Kosovës 10 vjetë, dhe po ashtu antare kryesis, detyra për organizim, bajtje moralit të rezistencës, ndërkombëtarizimi i çështjes së Kosovës, sigurimi i përkrahjes për vetëvendosjen e Kosovës dhe pavarësinë, atë kohë nuk kam pas kohë. Mirë po, pas luftës, natyrisht që i kam ndaj dhe i ndaj kohë vetes. E para, njihem që nuk zgjohem herët, sepse flej vonë. Edhe kur ajo kohë e mëngjesit është e imja, nuk kam dëshirë të pengohem. Të më thonë janë ato ritualet, kafja, leximi lajmeve, apo çfarë do që të kem. Kjo është ajo pjesa ime. Pastaj, i kam udhëtimet, hobi, dhe gjatë vitit gjithmonë kam disa të planifikuara për konceptin tim. A, që i planifikoni më herët? Po, dhe këto lidhen me, jo vetëm vizita për të pa vendet, por edhe i preferoj muzejet, artin, preferoj muzikën klasike, musiclet. Ju shojmë, po. Ja, në këto foto janë foto të udhëtimeve tuaja, po. Që i marrë nga mediat sociale dhe në fakt ju shojmë ndryshe, tërësisht me një veshje tjetër, ashtu jam me një profil që si kemi parë, po, në jetën private. Ashtu po më ka zënë puna në politikë dhe duhet me qenë më serioze. Pra, muzikën klasike e preferoni gjithashtu performet? E preferoni dhe musiclat, sidomos kur jam në New York, Broadway, musiclat. Pas taj lexoj, jo shumë, po ka gjëra që i la e vej anash se nuk kam ko, dhe pas taj i kthehem artiku interesant, trendet, sidomos trendet në planin ndërkombëtar të siguris. Pas taj, po e them era parë, ndosha, unë kur kam qenë si fmi, kam qenë shumë e intriguar me gjithësinë. Edhe sot e kësaj dite për që lajmet e NASA-s, madje edhe ekipi im i ngushtë që kam qenë në qeveri apo në politikë, kur gjejnë lajmet të tilla, mi qojnë. Jam shumë e interesuar, a ka vërtet jetes në planetet tjera, pra dhe kjo është diçka që nuk e kam thënë era parë, po e them. Ju e dyshoni këtë që mund të ketë në gjitha të gjithësi? Ka shumë debat e prej atyre që jam profesionist. Nuk kam një bindje që duhet ketë. Nuk e di do ta marrin vesh ndonjëherë nëse sa jemi gjatë, po jam e bindur që njëherë do ndodh një takim. Nëse katër vim e diskutojmë bashkë. Po. Nuk jam e... Po, gjitha i universit e mund... Gjitha i universit është e pa mundur. Është e pa mundur të mos ketë diku një tjetër. Do më thonë nuk jam e sigurt si ti, por kam pa debate edhe shkencore, debate shkencore, por edhe disa politikanë të lartë të shteteve të fuqishme, në pozicione strategjike që kanë pas, kanë folur për këto gjëra. Po vetëm të them, jam shumë kureshtare, prej gjimnazit i kam dje, kanë qenë revistat, dhe kjo është diçka që nuk e bëj mua abet sikur sot, por vërtet, janë gjëra që më marrin kohën nga pak. Jo shumë. Shumë interesante. Në një kam temën e Kosovës edhe të kombit shqiptar. Sa jemi këtu, me qenë se ju jeni udhëce e këti emisioni Transition për promovimin e dhe fuqizimin e grave, unë kam thanë dhe punoj që shekulli 21 të jetë shekull i fuqizimit kombit shqiptar dhe fuqizimit të grave barabar. Sepse kombi jonë nuk mund të jetë i fuqishëm në qëse gjysma e shoqëris pra gratë nuk janë të përfshira plëcisht në zhvillim në jetën publike, në vendimarje. Kështu që ju uroj për emisionit edhe uroj që të vazhdoni. Faleminderit shumë. Mirë,
Flasim pak për kodin e veshjes. Gjithmonë me që u ngacmuan pak edhe nga fotot e më private, në jetën private tërësisht ndryshe, pa atë kodin formal të veshjes, me cilin ne jemi mësuar të shohim gjithmonë apo jo. Është gjithmonë ky kodi juaj, kostumi, xhaketa, pantallonat? Nuk keni provuar, se shohim sot që ka dhe politikane të cilat duke sikur luajnë edhe me modën. Do të shikon kur shkojnë në parlament, të veshura bukur, shumë fashioniste nga një herë. Ju nuk keni luajtur duket shumë me këtë element, po keni qenë gjithmonë ajo zyrtarja që i kanë qëndruar shumë besnike formatit të politikanes. Kështu, në pjesën zyrtare, do më thonë, veshjen si pas një kodi. Ndoshta është mirë t'ju them në periudhën e 10-vjeçarit të okupimit, 89-99, diplomacia botërore ka pas një kod shumë strikt. Kur une u bëra ministre e jashtme, në udhtimin e parë në Washington, u a kërkova Departamentit Shtetit kodin e veshjes, që të di të jem me standarde ndërkombëtare, dhe ende e kam sot atë broshurë. Ngjyrat në atë kohë ishin zi, ngjyra teget dhe kafe. E zezë dhe kafe? Të tri ngjyra pra ishin rekomandim për kostumet e grave, po flasim. Mua ngjyra kafe fare se më rinë mirë, kështu që këto kanë qenë dy variacione. Por pas luftës, ne u çliruam dhe unë pastaj fillova spaku të shtoj ngjyrat. Dhe kështu tek veshja, për të daluar, sepse kur je në qeveri apo në parlament, shumica meshkuj dhe vetëm gjyra po na dalon që jemi femra. Mirë po përka, do më thonë, për cilja e trendit të modës, pjesa e politikës apo e qeverisjes, ashtë me rëndësi veshja, pamja, por jo, veshja nuk është mbi rëndësin e peshës së punës. Nuk duhet të prandaj unë një balans e vendos këtu. Edhe në paraqitje televizive, ka ndodhë për shambull me dalë me përgaditje profesionale, nuk e kam njohur veten. Pra ndaj e du, pamjen e natyrshme me grimin tem. Mirë po mund ka ndodhë një gja interesante. Zonja Eni Çobani ishte në vizit në Prishtin, aty edhe era paru takuam, edhe më pa në veshje sportive. Ishte mësu sigur ju, pra një veshje me kodë zyrtare të tjera, dhe kur e kishë bërë komentin në Facebook, thot e prita një zonjë të, du më thonë, profilit zyrtar, takova një femër me sportivitet. Edhe unë pastaj, kur folëm i tash, mos të kam zhgënjur asisht, shtu që kjo është ajo. Du më thonë, jetën private jam ajo që i paraqitet edhe ju, Rudina. Jam kuriozit të bëj një pyetje tjetër. Ju nuk jeni e martuar? Jo, nuk jam e martuar. Ka qenë një zgjedhje e juaja, apo ka qenë puna që s'ju ka lejuar, ndoshta ti kushtonit kohë kësaj pjese tjetër? Shiko, nuk më kanë pyetur edhe nuk kam preferuar të flasë fort për jetën private. Por, faleminderit për pyetjen edhe do të përgjigjem. Pas studimeve edhe gjatë studimeve, përveç mendjes që e ke në diplomim, e ke edhe në martes, bashkjetes apo qëfar do. Dhe unë i kam pas, do më thonë, ato përpjekje. Nuk ka qenë fatu, apo kam zgjedhë shumë, nuk e di cila është ashtë i kjo. Keni pasur pretendime, nuk e di. Me gjitha të formim që keni pas juve, është shumë e drejtë, nuk ka shumë. Nuk mund them kryesore, pa vendosmëria, mund tjetë një faktor. Po kur erdi okupimi, pastaj më kohë nuk kam pas, edhe kështu ka vazhdu. Edhe kur të mëso është një kohë pastaj, që je vetëm, fështirash me u fut në këto bashkime konvencionale. Unë kam dashur lidhja të jetë me dashuri, jo konvencion. Edhe në fakt, edhe pse kam jetu në Prizren, që ka qenë provincë në raport me Prishtinën apo vendet tjera, nuk i kam preferuar gjërat konvencionale. Kam qenë e njohur pra për një loj avantgarde edhe kam vazhduar jetën kështu. Janë parametrat si bota shpirtërore, që përcakton shumë gjëra. Në fakt, edhe nëse gjëra do të kishin pasrëdhur ndryshe, kam përshtypjen, nuk e di sa do të kishin dhënë kaq shumë pastaj në politikën e Kosovës, nëse do duheshit të ndanit kohën tuaj mes disa gjërave të tjera. Kështu që duket sikur, thash edhe një herë, dedikuar Kosovës që duhet jetë kauza më e madhe jetës suaj, apo jo? Kosova dhe kombi shqiptar. Kosova dhe kombi shqiptar. Nëse kemi kohë.
me që jemi të kodi veshjes, njëherë në këto 7 vitet e bisedimeve, kishte një marveshje, shumë e rëndësishme, i hapte Kosovës integrimet rajonale, pra antarësimi se nuk ishim antarë në shumë organizata, po duhej pranuar një ndryshim fusnote, se ka pas Kosova një fusnot, edhe duhej të... Ajo fusnot ne nuk na pëlqente, doj, kishim dëshirë ta eqim fare, por 5 vendet të BE-s nuk na kishin njohur dhe nuk na ka njohur. Edhe unë vendosa të kem një veshje, që ma shumë opinioni do tjetë i lidhur me veshjen time, se me marveshjen. Ishte një kostum, në atë ko ishte dhe një farë mode i bardhë me pikat zeza. Për opinionin ton, ishte befasi se nuk ishin mësuar, si që tha dhe ti, duhej një. Dhe fillun komentet, analizat, vetëm njëri i bëri, do më thonë, interpretimin e sakt. Tha, kjo nuk është veshja e zonjës Tahiri, po kjo është një, se në negociata edhe këto gjëra janë transishme. Sepse negociatat binë marveshje të vlefshme, po në fillim mund mos duken të mira, derisa i kupton opinioni krejt goditje shkojnë të krye negociatori. Shtu që veshja apo humori, si që kam qujtu në fjollbore, to janë të transishme me dhanë ko opinionit që të absorboj, digestoj qka është esenca e marveshjes. Shtu që kam pas kësi kritika, i kam pranu, nuk i kam tregu. Arsye ti po ti tregoj, ka ndodhur. E bukur, mirë. Un kam është një foto tjetër, në këtë jeni me motra tuaja në këtë foto dhe jeni po. Në qytetin e Durrësit. Jam kurioze të di pikërisht, vini shpesh në plazhin e Durrësit, ë? Është një nga vendet që preferoni për të bërë plazh për të fushuar? Shikon ne që kemi vujt për Shqipërinë 50 vjet, ndërsa un diku 25 vjet derisa u hap kufini, ne e shojim atë dhe, dashurin e kemi pa kushëzim për Shqiprin, prandaj edhe bregdeti është joshës për neve, sepse ne kompenzojmë ato mallëngjime që i kemi pasur. Këtu kemi qenë mysafir të kë rezidenca presidenciale ish presidentit Nishani. Kam qenë eftuar edhe me atë rast mora edhe motrat, u knaqëm dikun një dy javë. Kujtimet bukura, kujtimet bukura. Motra ime e madhja, në anën e, e majt nga unë këtu, ka qenë po ashtu në lëvizjet politike, është një prej udhëcve të demonstratave të 68-ës për flamurin shqiptar. Motra tjetër është profesoreshe gjeografisht, edhe ajo ka qenë e angazhuar, pra në një mënyrë jo vetëm ne familjen. Krejt Kosova ka dhënë kontributin, deri janë vra familje të tëra, e qartë, po, e kupe, dimi, histori, një histori martir, që, po. Që e njojmë mirë. Një pyetje tjetër, sepse marrë së fundë nga një foto me siguri shumë e shtrenjtë për juve, edhe unë jam kurioze të di, në fakt, edhe pse koha fluturon edhe mua më vjen keq që ne nuk na del koha për të folur edhe për gjëra të tjera, po me siguri do të kemi rast në një program tjetër të ardhshëm. Një foto që ju e keni bërë me Nën Terezën. Po. Sa vite për para këtu edhe ju dukeni tërsisht ndryshe, ku keni qenë këtu, ku jeni takuar dhe si e kujtoni takimin me të, çfarë keni biseduar me të, çfarë ju ka thënë, nëse mbani mend një fjali të veçantë që ka mbetur në mendje prej saj? Këtu jemi në aeroportin e Romës, kam qenë unë me presidentin Rugova, e kemi një foto edhe ma të gjërë presidenti është po ashtu, ne ishim këthyër nga Washingtoni, Roma ishte pik tranziti për të ardhur në Shqipëri pastaj në Kosovë, Nën Tereza ishte në një udhtim të sajën dhe ne na priti ambasadori i Shqipërisë Pandeli Pasko. Dhe ishim në ato dhomat suite të VIP-ve dhe ai e kishte vrejtë se në suitën tjetër është Nën Tereza. Na tregoi tha atë bëjmë do një takim, ne të dy të reagum, thamë po, me knatësi. Shkoi protokoli i tyne na pranoi. Edhe pastaj u takuam, dhe kur dolem foto, kjo pjesa që më kërkove porosin e saj, dolem foto, ajo, unë, pastaj Rugova ajo, dhe një të tre ishim. Dhe unë ja vuna krahun, se në Nën Tereza një idol për gjithë njëve. U afrua ajo shefja e protokolit, ajo, mos e prek, se kjo është e shejt, nuk ban me u prek.
Edhe kjo ju këthy, Nën Tereza i tha, jo, kjo ban, sepse kjo është e jona, është nga kombi im, është shqiptare. Edhe ajo u tërhoq, pastaj futi dorën në xhep, më dha një zinxhir dhe një varse që është simboli i rritit të Loretos të Nën Terezës. Kam qenë edhe në Loreto, vetëm për shkak se aty ka filluar këtë mision humanitar që preku lartësit bërturore. Pra kjo është momenti, vitet mund të jenë 83-84, nuk jam e sigur. Po, periuda okupimit kur mereshim me ndërkombëtarisë. Po, kujtimi bukur dhe një shenjë mirë, apo jo? Po, pas të kam qenë edhe në shenjtrimin e... Kam qenë në shenjtrimin e saj në Rome dhe kam pasur edhe pamje në respekt të saj, pra me një veshje që përshtatet për ceremonishte krenari për kombin tonë, se ne i dham botës me dëvërtet një figur të madhe, humanitare, edhe një personalitet që na madhëroi. Ne kemi dham shumë figura, por është interesant që edhe kemi bërë edhe shtete tjera, si theme Luse, Udhec, por nga dale po shkojmë në procesin e konsolidimit të dy shteteve tash për tash, por edhe konsolidimit kombëtar. Unë mendoj që du të shkojmë ma shpejt. Cili është një mesazh që keni për gratë shqiptare që na ndjekin kudo në përmjet të transmetimi? Unë mendoj që ne gratë shqiptare jemi të forta, kemi kapacitete, jemi treguar në sfida të shumta me sukses, kemi nevoj më shumë vetbesim, duhet të bashkohemi. Kemi pas nisur një iniciativ me gratë e Shqipërisë, më kujtohet me Silja Doda në atë kohë, me Albana Vokshin, Arta Dade të tjera, Edit Hargji. Kemi nisur që të bashkojmë potencialin e grave shqiptare, duhet të vazhdoj kjo. Ne duhet me të vërtet, jo të bëhet në ndarje gjinore, por ne duhet të shtojmë angazhimin që të marrim rolet që në takojnë, rolet kryesore janë që vendimarjen politike për ardhmënin e shteteve të shoqërisë, ne duhet jemi pjesë e barabartë. Kjo është, besoj, synimit gjithve dhe, si që tha, shekulli 21, jo vetëm ndërne, por edhe në botës, shekulli grave, gratë janë forcat që po i vje botës për të mirë, për zhvillim, për një botë më të mirë. Ju falenderoj shumë që ishit këtu. Kënaqja vërtet. Edhe ju mirëpres gjithmonë sa herë t'ju bjerë rruga nga Tirana. Jeni mirëpritur në programin tim. Nasi, faleminderit shumë.